Gjyshja e saj është fallxore, komentuesit porositën saj mirin të kishte kujdes. Mary sqaron të vërtetën. Ditën e sotme në media ka qarkulluar një lajm i komentuesit nga një ndjekës i saj miri të Love Story-t. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duhet të kishte kujdes nga Mary dhe familja e saj, pasi gjyshja e saj ishte fallxore me nam në Elbasan. Pas këtij lajmi ka qenë vetë Mary ajo që ka reaguar. Mary ka thënë se ky lajm nuk është as pak i vërtet. Kjo është një gënjeshtër, po fyeni një person të vdekur është shpifje dhe shumë fyese, sepse familja ime është shumë respektuar në Elbasan, ka thënë Mary. Nëpërmjet këtyre fjalëve, Mary ka reaguar duke mos lejuar që familja e saj të përbaltet.